deri këtu është ajo që ka ndodhur. Tani, un po hy në këndvështrimin tim subjektiv. Çfar ka ndodhur në fakt? Në fakt, ka ndodhur që kemi dokument që Serbis nuk i pëlqen. Kemi një dokument që Serbis nuk i pëlqen se në një mënyrë duhet bëj një njoje të tërthor të Kosovës, de facto, jo de juro, si që njofi sovranitetin e Kosovës, kufit, simbolet, temat, të shkëmbej në legata, të angazhoj, dhe këtë duhet ta themi nga ato që kemi ledzuar, se planin përfundimtar asnjëri nuk e ka ndorë përveç palve. Pra nuk kemi një plan publik, po janë dhënë shumë ravizimet plani. Pra, Serbia këtë nuk do ta pranonte. Në Serbi e din akoma që Kosovën e kanë pjesë të kushtetutës tyre, e kanë një krahin të Republikës tyre. Dhe në këtë kuptim, të pranojnë sovranitetin, trajtimin e Kosovës si të barabartë, nuk e pra. Prandaj, Vučići ka përdorur një manovër ndaj Europianëve. Ka thënë, dëgjo, këta kosovarët që ju mi ulni mua për marveshje, unë s'mund bëj me këta një marveshje 3, se këta nuk kanë zbatuar një marveshje 2013-2015 për asociacionin. Dhe që unë të bëj një marveshje 3 me këta, këta duhet të zbatoj marveshjen e vjetër. E më parëshme. Dhe prandaj ne kemi parë gjatë gjithë këtyreve jave dhe muajve që Prishtinës i është bërë presioni. Duhet pa tjetër asociacion. Pra, në një farë mënyre, është Vučići ai që nuk e ka dashur dhe ka vënë një barier për planin. Dhe prandaj ne sot, në këndvështrimin tim, nuk kemi një marveshje që do jetë e vështirë dhe në vijim të ravizohet. Përsa ko, Albin Kurti e ka politikisht vdekje prurse, po të pranoj asociacionin. Dhe Vučići e ka politikisht vdekje prurse të pranojt njoj sovranitetin dhe integritetin e Kosovës, me gjithse thot nuk e njoj shtet në Kosovës, atër të dy do gjejnë artifice për të prishur diçka që ju serviret gati përdhunshëm nga Amerikanët dhe nga Europianët.